4 agjenci udhëtimesh në Durrës dhe në Vlorë janë proceduar penalisht nga policia e shtetit të dyshuara si organizatorë të udhëtimeve të shtetasve drejt Gjermanisë apo vendeve të BE-s me qëllim kërkimin e azilit. Drejtori i Kufirit dhe Migracionit Genc Merepeza sqaron skemën se si funksionon ky mashtrim. Në rrjetet sociale përhapen parullat të ndryshme me ne për një udhëtim drejt një jetë më të mirë në Gjermani. Agjenci të ndryshme që vendosin tabela në autobuza ku thonë organizojmë udhëtime Shqipëri-Gjermani etj. Pra janë të ndryshme dhe njerëzit janë të prirur që të besojnë në legjendat të tilla të cilat nuk i çojnë asgjë kundi, vetëm pasi bëjnë udhëtimin kthehen përsëri në Shqipëri. Policia po ashtu ka kryer verifikime në disa qytete të vendit me qëllim identifikimin e agjencive të dyshuara që përdorin për fitim mashtrimin e qytetarëve që duan të largohen në drejtim të Gjermanisë. Rastet e fundit të organizimit të udhëtimeve masive në drejtim të Gjermanisë bën që policia të ndalonte në kufi afërsisht 750 persona që nuk justifikonin udhëtimin. Thirrjet e policisë dhe dalja e ambasadorit gjerman për ai një raport duket se ulën vrullin e qytetarëve që tentonin të largoheshin drejt Gjermanisë. Zyrtarë të policisë raportojnë se pas fluksit të ditëve të fundit, refuzimet në kufi janë kthyer sërish në ritmet normale me 40 deri në 50 refuzime në ditë.